Apo qëllimisht ajo nuk e di, vetëm këtë problemi jo të gjykatat. Gjykatat nuk janë të funksionuar që duhet. Do më hanë, në asë një mënyrë nuk dhe më leju monopolit me qenë. Jo, monopolit janë kondër ekonomisë, kondër popullit, kondër shtetit, aj që mënë monopolaj dhe më thonë mund shkallet filtratari shtetit. Po, ashtë edhe qeveria janë të interesun vetë për më bërë këtë punë, me monopolizu vetë gjithë shka ekonominë e Kosovës, përmes individve. Kompanive, kryesu, përmes, po, mas pari me individ, presidenti, kryeministri, qëta, edhe me marë kompani, e me da përfitimet me kompani të... Pjesën e talet, që është njërë në parë. Do më kjo është të qëllim shme? Pa, qëllim shme u konë gjithmonë, edhe sot është se nuk ka në Kosovë, ende nuk kena mujtë na me boni qeveri, cila kish me luftu edhe monopolit. Po se, s'kisha thonë, unë se për dështon qeveria me që kjo qeveri tashi 3 muaj, 100 e sa ditë ka, me duket se është një ngarkes e të pru me kërkesave për ta, për ministrit edhe për të gjitha resoret. Si janë të konsoliduan dhe mirë, prandaj kërkojmë përgjegjësi më shumë se që kanë pas afat punoj. Dhe banë, që ma shështë dhe dëngo, qeverisë me luftuë. Se cilë qeverisë, nuk janë njoftë edhe me terenin ande pastaj, na kërkojmë më shumë përgjegjësi për i tyre sa nuk janë njoftë me të gjitha punët që i kanë përsi për ti t'i bërë. Po, pikës pari nuk do të më kom vishti që si më në flokë se... Ka dështu kompania, do të jetë soma shumë monopole, që të jetë shumë funksional. Dhe ma soma shumë kompani, mos me pas monopole. Mos me pas.